Luan Qëndro ka një jetë me fotografin. Nga objektivi i aparatit të tij fotografik, ka parë gjithë etapat e historisë së Sarandës, nga koha e barakave buzdetit te shumëkatshet e sotme. Në filmotekën e tij gjendet jeta dhe personazhet e të gjitha kohërave, një pasuri e tërë në celuloid. Prandaj atij i thon Marubi i Sarandës. E nisi si ndihmës dizenjator të reparti i pikturës në shërbim të estradës profesioniste të Sarandës. E qua në një kurs për kinomekanik, por fotografia do të bëhej zanati i ti. Punën si fotograf e kam filluar që në vitin 1962. Unë në atë ko isha ushtar. Më marrin në Spinofserave si dizenjator dhe atje krijova mundësin në përmjet një oficerit që kishe një aparat Leica. Ma dha muaj atë dhe u fillova dhe me fotografin. Pastaj u furnizova me aparatur, fillova të fotografoj repartjet usharake në për qytet, ku do që veja. Ka kaluar në përduar 31 lloje aparatesh, prodhim nga më profesionalët e të gjitha kohërave, deri tek ata të sotmit të teknologjisë digjitale me kartë memorie. Qëndro shprehet se fotografia bardhezi është dashuria e tij. Për këtë dashuri na flet pranë aparatit të stampimit manual, që është i vetmi në rajonin më jugor. Teknika nuk është shumë e vështirë. Lahet filmi, veç thahet, pas e kalon këtu, prej këtej e zmadhojmë sa të duam neve për shumë. Ja, ky quhet aparat Girafa, e ka emrin, që se është largohet. Këtu, me këtë bën fotografit të këti dimensioni. Kurse ky tjetëri është më i madhë. Me këtë bën dimensionin, prej kaqe deri në të vogël. Tu korrigjoj fotografia vetëm me anën e gishtit. Për shumë atje ku kërkon një çik dritë, bllokon pjesën tjetër, të marrë pak më dritë ajo. Kështu që është gjithë puna e ushtarit fotografit këtu. Kurse ajo tjetra digitalia është karit ndryshe. Bardhezia është një nga fotografit më të mira që më pëlqejnë mua. Janë jetë gjatë, kanë kontraste, dhe me ngjyrat të mira janë. Puna e tij si fotograf përbën historinë e jetës ushtarake në këtë rajon, pasi deri në vitin 90 shkonte repart më repart, event më event. Në dekadat më pas, aparati nuk e hoqi nga qafa. Ai vazhdon të fiksoj momente të bukura dhe personazhe tipike të këtij qyteti. Hapa ekspozita ushtarake, hapa ekspozita nga qyteti, kam hapur disa ekspozita. Qoftë këtu në Sarandë, qoftë në rrethet për qark, Dervin, në Gjirokastër, në tëpin qendrore të ushtrisë popullore në atëherë në atë kohë. Kam hap dy ekspozita. Pasuria e tij janë bobinat e filmave bardhezi me 600.000 negativ dhe 100.000 digital. Për i kësaj pasurie, më shumë se 400 copë i ka digitalizuar dhe i mban të konservuar e të skeduar në kuti të posaçme, që hapen me kode që vetëm ai i di. Kam krijuar një filmotek, pothuajse shumë të mirë. Janë rreth 600.000 negativ. Qoftë me ngjyra, qoftë edhe me bardhezi film. Për jetën, që kur e mora aparatin në kra, e deri sot vetëm fotografi bëjum. Këtu gjithë qyteti ka vetën aty në atë fondacionin që kam unë. I kam ruajtur, i kam digitalizuar një pjesë dhe vazhdoj punoj akoma që ti kompletoj. Luan Qëndro është nderuar me dy çmime ndërkombëtare në konkurse kombëtar për fotografin, ndërkohë që më 2016-ën ju dorëzua medaljoni artisti fotografi gjysmë shekullit. Ajo që i merr të shumtën e kohës sot është puna në studion e fotos digitale, në retushim, fotografish dhe sidomos në linjën e bërjes të kornizave për fotografin. Për të mos u humbur e tërë kjo trashëgimi, artisti fotografi i gjysmë shekullit syrin e ka te Bjori. Nipi, për të cilin thotë se tregon të njëjtën dashuri për artin e fotografisë, e do t'ja lërë trashëgimi. Kam filluar dhe i kam bërë gati për t'ja dhënë një nga niprëve të mi. Quhet Bion Qëndro.
Aia e ca qef. Dhe do t'ja le ati për të ecur. Sepse ne u plakam të një.